Ti që e deshe një vajzë me gjithë shpirtin dhe me gjithë qenien tënde dhe të zhgënjeu. Mos e mëri mendjen o vlla, mos ju lut më shumë, burri dheu. Lere mo shkojë, të vejë djall. Mos e vri mendjen. Mbase vendin e saj mund ta zejë ndonjë tjetër më e mirë. Mbase vetë Zoti e shkrojti kështu që meriton një diçka më të mirë në jetën tënde. Se s'i dihet çfarë do vijë më vonë vlla. Mos u streso për asaj o burrë. Mbase për ty mund të ishte bota, po ti për ata nuk ishe asgjë. Ishe vetëm një vegël që ajo do ta përdorte, asgjë më shumë. Ishe thjesht një gomë rezervë, sa të kalonte rrugën dhe më pas do vinte gomën e saj që dëshironte. Kështu është femra. Sa do të mendojë se do të dojë ty, të gënjen o burrë. Mos u gënje pas syve të bukur, pas fytyrës saj. Ajo mund të bëjë si engjëll, por shpirtin e ka djall. Zemrën e ka të zezë si kjo bluza që ka veshur sot. Kjo është femra sot, vlla. Të rralla janë ato që janë të mira. Qoftë se i gjen mbaj, qoftë se s'i gjen çoji n'djall. Peace MSD. Kush të do të do vlla, për atë që kush të do, nami le të bëhet, s'ka për dashur kurrë. Se kurva është si puna asaj gomës të çarë që nuk të çon asgjëkundi vetëm të lë në vend. Kështu që duhet gjesh rezervën o vlla një gomë qysh duhet, në vërtet. Respekte Flori.